Rustem Berishën. Zotri Berisha, përshëndetje nga studio ATV Studio e Direktit. Përshëndetje për ju dhe për gjithë teleshikuesit tuaj. Sa po i pam momentet e votimit, kur u miratuan tre projektligjet dhe ato emocionet fillestare të një ditë natyrisht historike, kështu me quajt, si e kujtoni atë ditë, kur u votua një gjë e pritur dhe e kërkuar prej kohësh? Vërtet, ishte një ditë e veçantë, një ditë mjaft emocionuese, një ditë historike ku për Forcën e Sigurisë së Kosovës, për ushtrinë tonë po hapet një kapitull i ri dhe vetë vota unanime të gjithë deputetëve partive shqiptare ishte një besim edhe ishte vërtet na ka bërë mundi mirë, jo vetëm unë si ministër, po gjithë pjestarët e ushtrisë Kosovës, ose Forcës e Sigurisë Kosovës, nga 120 vota, 106 vota kanë qenë pro miratimit e ligjeve, tri ligjeve që për mes të cilëve u ndryshu mandati Forcës e Sigurisë në ushtrisë të Kosovës. Do të theksoj si rruga për marë deri të votimit, nuk ka qenë as pak e letë, Pikrisht dhe për këtë desha të të pyesë sa ka qenë e vështirë me e marë mbështetjen që FSK me u transformu në ushtri dhe ku shikohë në base e meritat kryesore dhe për këtë ka pasur një garë deklarimet ndryshme se jo ky ka më shumë merita, jo ajë tjetëri. Rruga për marë dhe të votimet e tri ligjë nuk ka qenë as pak e letë, sepse vërtet në atë ko ishin dy rrugë për me ndryshu mandatin e FSK-s në ushtrinë të Kosovës për mes ndryshime e kushtetuese dhe për mes ndryshimit e përmbajtjes e ligjeve. Varianti por ishte shumë më i pranueshëm edhe për ndërkombëtar, por në anën tjetër ishte shumë vështirë i realizueshëm sepse lista serbe nuk ishin të gatshëm të votojnë ndryshimin kushtetues dhe një farë forme përkundër angazhimeve tona, përpjekjeve tona, nuk e kishin dhënë asnjë sinjal që janë të gatshëm të votojnë ndryshimin kushtetues. Megjithatë, ne u përcaktuam që të shkojmë përmes ndryshimit të përmbajtjes së ligjeve dhe kjo variant realisht kishte më pak mbështetje nga faktorin ndërkombëtar. Me gjithat, është dashur të kryhet një fushat në për të gjitha